fond de e këbes për popullsin, unë fënë e pa. Njoftoj se India me popullsin e saj që ka arritur në 1.441 miliard është vendi ku jetojnë më së shumti njerëz në botë. UNFP publikoi raportin e statusit të popullsisë botërore 2024 me titullin Jetet e ndërthurura, Fijet e shpresës. Shëndeti seksual dhe riprodhues dhe përfundimi i pabarazive të lidhura me to. Në raportin e këtij viti tërhiqet vëmendje se pabarazitë në shëndetin seksual dhe riprodhues janë në rritje në mbar botën. Raporti thekson se gratë në Afrikë kanë 130 herë më shumë gjasha të vdesin për shkak të komplikimeve nga shtazania dhe lindja, se sa gratë në Evropë ose Amerikën e Veriut, dhe se numri i vdekjeve të nënave gjatë shtazanis është deri në 500 në vendet që përjetojnë krizë humanitare ose konflikt. Popullësia botës ka arritur në 8.119 miliard, ndërsa popullësia e Indisë është 1.441 miliard, thekson raporti. Mëtej, vihet në dukje se renditja e Indisë në vendin e parë duket ka kaluar Kinën me 1.425 miliard banor, ka rol përmirësimi i statusës socio-ekonomike dhe ulja e vdekjeve të nënave.